Çfarë do të ndodhë me temperaturat në ditët në vijim, meteorologët tregojnë kur pritet të kemi përmirësim të motit. Edhe dita e diel do të jetë në ndikimin e masave jo stabile ajrore, nga se për pos intervaleve kohore me diel, parashihen mbrënsira të shpeshta dhe po ashtu zhvillime të rrebeshjeve lokale të shiut me vetëtima dhe bubullima. Fronti i ftohtë arriti duke ulur temperaturat dhe duke larguar ajrin afrikan dhe kjo ishte vala e parë nxehtësisë afrikane në këtë verë. Me ardhjen e frontit në disa vise u krijuan kushte ideale për krijimin e stuhive, mjaft të fuqishme që kushtëzuan me rreshje shumë intensive. Moti jo stabil dhe me rreshje të erpasershme lokale do të vazhdojë edhe ditën e diel ku vende përsëri mund të ketë kushte për rreshje intensive dhe ndonjë stuhi e fortë e izoluar. Atmosfera do të stabilizohet nga dita e ëndë dhe rreshje do të paksohen dukshëm. Pashtu priten intervale kohore me diel dhe rritje graduale temperaturave. Rreshjet nuk pritet të ketë as ditën e martë, ndërsa të mërkurën pritet një front i ri ftohtë ajror. Por sipas parashikimeve, rreshjet të mërkurën pas dite nuk pritet të jenë problematike dhe do të jenë të karakterit lokal.